Këto janë katër shenjat e horoskopit që rezikojnë divorcin Në 2024-ën, Luani, dashuria mund të jetë paqe po pa parashikueshme sa moti dhe në shkurt 2024 një ftohje mund të vendoset në marrëdhënjet tuaja romantike. Kjo stuhi e papritur mund të çojë në një ndarje të papritur, një ndryshim drastik që mund t'ju lërë të tronditur. Megjithatë, nuk është koha për t'u dorzuar. Nëse trajtoni situatën me takë dhe ndjeshmëri, një pajtim mund të jetë në horizont Chelsea. Sharmi juaj, përdorni magnetizimin tuaj natyror për të ngrohur atmosferën dhe për të rindërtuar atë të që është e dëmtuar. Akrepi Në vitin 2024, dashuria është rral një rrugëtimi qetë, mi disë një takimi pasionant që mund të përpi eksistencen tuaj dhe një ndarje të mundshme që duket në horizon të viti premton kthesa, por pse të turprohemi kur ndjenjat intensifikohen me gjitha të. Këshillohet kujdes pasi komplikimet mund të trubullojnë qëllin të e romantik në pril dhe djetor. Mos lejoni që emocionet të pushtojnë, lëndroni me kujdes. Shigjetari I dashur shigjetar, viti i 2024 mund të jetë viti juaj dashuris, por kjo nuk do të thotë se jeni gati të dorzoheni. Të njohur për pavarsin dhe vendos mërin të mund të jithi një hap të guzim si një ndarje në shkurt, muajnë të dashuruarve ose në gusht në ndjelim për vëllu e stëverës. është një perspektive guzim por në thelb shigjetari peshqit. Fatkejsisht, peshi duhet të përgatiteni për një jet kaotike dashurie për vitin 2024, mes përqafimeve të zjarta pasionit glabërues dhe gjelozis që mund të konsumoj viti premton intensitet. Shtoni mundësin e njëndarje dhe fotografia mund të duket e zbet. Gjdo përpjekje për të lehtësuar situatën duket e ndërlikuar nga partneri juaj dhe ana sjelltas. Mund të jetë konfuze, por mbani mend se përvojat sfiduese mund të çojnë në dashuri më të thellë dhe më elastike.